Kandidati i opozitës për Bashkinë e Lushnjës Eduard Sharka zhvilloi takime elektorale me banorët e lagjes Sarava. Në këtë zonë Sharka evidentoi disa problematika që nuk u janë dhënë zgjidhje. Nuk është thjesht për të ndërruar një pushtet. Se në faktun Lushnjë ka vetë shumë gjatë, ka 16 vjet, 4 mandate që e qeverisë Partia Socialiste. Edhe para e viti besoi u bë kjo rruga Sabri Kosturi edhe është 1 kilometër e pak rrugë, është shitur si investim i madh. Sharka premtoi ndryshim pas datës 14 maj. Ne vim për të marrë drejtimin e bashkisë bashkë me stafin tim, me Benin, me Eltonin dhe me djem dhe vajzat tjerë të shkëlqyer dhe të pastër për të ndryshuar, për të bërë një ndryshim shumë të madh. E para që duam ndryshojmë duhet ndryshojmë mënyrën e sjelljes administratës bashkisë. Më pas takimi vijoi në bashkëbisedim me banorët që kanë ngritur probleme të ndryshme që hasen në këtë zonë.